Përshëndetje edhe një herë të nderuar shikues, po takohemi pra në këtë pjesë paksa me vonesën, nga se kishim një herë vonesë të mysafirit dhe më pas edhe disa tema të përgatitura në teren që mujtët edhe të ishin edhe të dëgjojmë bashkë muzikë, pra si që paralajmërova edhe në fillim, pra vendin viteve të fundit është karakterizuar me shumë festivale, me mbajtjen e festivaleve të lëmive të ndryshme, muzikë, pra teatr, film dhe të tjera, ndërsa për herë të parë është mbajtur edhe festivali i birrës, pra Birrfest Kosova 2011. Për këtë temë do e diskutojmë pra me tëftuarin për sot Ekrem Tahiri, drejtori i festivalit, organizatori këtë i festivalit. Përshëndetje, mirë se ardhë studion tonë. Përshëndetje, mirë se gjithë. Na thuaj fillimisht, cili ka qenë qëllimi i këtij organizimit të festivalit, ku dihet që vendin për herë të parë organizon një fest të tillë? Po ideja me mojtë një festival birës ka qenë që 2-3 vitet e fundit, mirë pas njëherë nuk kemi pas mjaftushëm kohë për me mujtë me mbledhë forcat edhe me organizu një ngjarje tjilë. Ideja është shumë e thjeshtë që vendit tonë të shtojmë edhe një eveniment ku njerëzit tanë mundën më dalë edhe muar këtu. Thjeshtë, festivalit tjilë egzistojnë shumë në përbot, edhe në rajon. Festivali ma njërë është Oktoberfest që mbahet në Gjermani, edhe vitin e kalumi ka pas 6 milion e gjysë vizitorë, kurse si vjetë dje ka përfundu, kështu që nuk e di me ende statistikat, mbahet edhe në rajon, edhe kjo thjesht ne kemi dash vetëm të bëjmë diçka në gjeshëm edhe për Kosovarë. Kanë mjaftuar vetëm 3 ditë të mbahet ky festival, ku e thate dhe jo Oktoberfest të mbahet, më thonë, me javë edhe më shumë? Po, fillimisht neve dhe 3 ditë nuk kanë ndokë shumë gjatë. Mirë, po, duke po... Ka si ka qenjera po. Po, edhe duke po se si kanë shku këto 3 ditë, jo vetëm ne si organizator, po dhe gjithë pjesë marset, edhe ata që kanë qenë prezent, kanë qenë të fascinum, pikë se pari, me njerëzit që kanë arë dhe me mënyrën se si jënë sjellë, sepse këto festivalit din shpesh herë medalja është kontrolës për shkak të konsumimit të birës. Mirë po, gjithë shka ka qenë aqë mirë sa që mbram kërë e kemi përfundu, e di që shumë njerës kanë qenë të pak naqën me faktin që më mbëllë festivali. Që që ne do të ashqyrtojmë do është në vitet tjera, edhe vendin ku do të mbahet për shkak se hapsira që ka qenë eve nga ka duk shumë e madhe, mirë po, me numre në madhë njerëzve që kanë ardhë, aja hapsir u zvoglu, po shumë e vogël, kështu që ne do të mendojmë do është edhe me zgjedhë një lokacion tjetër më të përshtatshëm, por edhe me zgjatë në është festivalin për një ose dy ditë më shumë, ta është të shikojmë për vitin arshë se si të tjene. A kishen ide mirë apo dhe e pranushme dhe për qytetarve tjerë të Kosovës të qyteteve të tjera, që të pak se një ditë të kushtot edhe në ato vende? Po, faktikisht, fillimisht, para se me vendosë vendin se ku do të mbahet, ne kemi diskutu edhe kemi mëndu që nështë ta ka qenë ideja njërit prej stave që me mbajt pejt, përshka kësa atje kemi prodhusin tonë matë madhë birës. Mirë po, duke qenë festivali parë, duke mos e ditë sakt se si do të pritet për njerëzve, kemi mëndu që të mbajmë në qendrën e Kosovës në Prishtinë, ku edhe njërë me njerëzve është maj madhë edhe ndoshta është maj letë për gjithë neve me organizu. Vite tjera du të shikojmë, ndoshta endë nuk e di, sepse unë du të me falendru tani para josh edhe Lart Zeqin, i cili ka qenë projekt menager i festivalit, bashkëpunim edhe me ekipin tjetë, do të vendosme se a do të kemë ndo një karavan, i cili do të shetis për i qytetin në qytet, apo do të vazhdojmë edhe vitin arshën Prishtin, këto do mëna 2 mujë vetashme, sigurisht ne do të vendosëm. A ka qenë ndo i kriter për pjesë marje në atë festival të ekspozuze ose të prodhuesve të birës? A ka qenë birave ndora, apo ka pas edhe prodhimet të tjera? Pa përmendur firma në këtë rrës. E dim që e tregi hapur dhe shumit se rastevi kemi të importuar e qanat. Për shkak se ne kemi faktisht dire pak ditë para festivalit ne kemi mendu që kemi vetëm një prodhues vendor. 2-3 ditë ma heret është paraqitë edhe një tjetër prodhues vendor shumë i vogël, po që ka fillu kohën e fundit dhe e ka qene pa mundën vetëm me një prodhues me bo festival. Faktikisht nuk dhëtë kështë e qenë festival. Kështu që prej fillimit ideja ka qenë që gjitha birat që janë në tregë të Kosovës, por jo vetëm ato, për ato cilat pretendojnë me fut në tregën e Kosovës, tjenë pjesë e këti festivali, sepse qëllimi ka qenë që njerëzit mysafirë cilë do të vinë të kenë mundësi mi shiju birat ose të binë kontakt me tonë, do shta për herët parë me disa loje për tyne, edhe të kenë zgjede sa matë madhe që tjene mundun, edhe se cili të knaqët në njërën e vetë, o duke i shiju birat të ndryshme, o duke i krahasu ato, ose duke i gjetë birën e vetë preferume. Kështu që në këtë festival kanë qenë pjesëmarrës 18 bira, kanë mungu 2 ose 3 përshka që
për mu ende nuk e dim, mund me qenë edhe financiare, po mund me qenë edhe koha shkurt, sepse ne në një kohë mjaft shkurt e kemi organizu këtë festival, dhe ne përshpresojmë dhe jemi të bindur që me mbar vajtjen që e pat festivali, vitin e arshëm, sigurisht do të kemi edhe numër më të madh të brendeve të birës që do të jenë prezente. Çfarë kishë blocu vitet e tjera që u ka munguar këtë vit? Se gjithçka e para është ndoshta e mirë, por edhe e vështirë për realizim. Po, faktikisht planifikimet janë bërë, kemi mënu mi bërë mjaft detajizume. Mirë po, realizimi tyre nga një herë nuk është njëtë sikur planifikimi. Ajo që ka se vjetë për fatë mirë, gjithë që ka shku në regullë, nuk kemi pas asë në incident. Mirë po, ajo që ka vitin arshën për mënëm gjithë qysh me ndryshu është servimi i birave prej shisheve vetëm në gota plastike. Kjo do tjetë një. Dë, sigurisht që po shpresoj me pasët ma shumë bëgjet edhe me mujt me pasë skenën artistike ma të pasën, dhe më thonë pjesa e koncertit nëse mujt me quajt me pasë ma shumë bende, ma shumë bende, ma shumë ma të mlaja edhe ma të njohëra. Dhe gjithashtu po mendojmë që të ketë edhe risti tjera në skenë, po edhe koha, dhe më thonë vendi ku të të hamojnë festivalin, të tjetë në një ambient jo ndoshta në qendër, ndoshta periferia duhet të jetë pak më përshtatshme, sepse për njerëzit që po janë festival shpesh herë ose këto trinet gjithmonë ndeja është mbyll pak herët për ta, kanë pritur me vazhdu më shumë, por për shkak që na kemi qenë në qendër të Prishtinës nuk kemi më mujt me vazhdu më shumë se ora 11 dhe e kemi ndal domthonjë gjithmonë që mos mi pengu edhe qytetarë të tjerë banor që kanë jetu asa dhe rrethet, kështu që këto mundet me qenë disa ndryshime që ne do t'i shqyrtojmë për vitin arshëm. Lokacioni, koha e zgjatjes dhe mënyra e shërbimit të bira. Këto mendoa që do t'i përmirësoni. Mirë, çfarë ka përmbajtje të festivalit? Di që ka pasur muzikë, ka pasur lojë shpërblyese, ka pasur edhe gjana tjera. Sa kanë qenë tërheqëse dhe cilat mosha kryesisht kanë marrë pjesë, nga se di që edhe moshat shumë të reja ka filluar të konsumojnë apo edhe të pinë në alkohol dhe t'i shijojnë ato? Po, kjo ka qenë faktikisht puna e moshave ka qenë një për bregave tonë më të mëdha. Edhe kemi bërë përpjekje mjaft mëdha me sigurimin që ka qenë i angazhuar që të mundemi me limitu sa më shumë që tjetë mundën pjesëmarrjen e moshave të reja spoku në orë të vona. Sepse gjatë ditës festivali e hapi orës 12 dhe ka pas shumë njerëz familjar që kanë ardhur me fëmijët e tyre edhe të moshave shumë të vogla në karroce dhe kanë shijuar gjatë ditës festivalin që ka qenë për mua një pamje mjaft e mirë edhe një atmosferë shumë e mirë, posaçërisht dia diellën ka qenë dita për mua më e mirë e festivalit prej mëngjesit deri në përfundim. Mirë, po ka shumë tri ose më thon 4, jo shumë, po pjesa më e madhe ka qenë prej 18 deri në 25 vjet që ne kemi vërejtë që ka frymëtuar këtu, ka pas gjitha moshat. Mirë, po aty këtu po më duket kanë qenë disa tri që unë vetë, disa i kom legjitimu, i kom kërku letër njoftimin me këshyrë se a i kanë 18 vjetë, që të kanë qenë pa shoqërum nga prindër ose nga ndën kujdestar, dhe në gjithë kanë dalë në bitë 18 vjetë, s'po ka ata që i kom shiku në pëse ndokë në fëtyrë shumë tri. Nështë nga ka qenë pa mundur të kontrolojë, gjithë shka për të për të për të gjithë ata që në futë me i ndalë, sepse edhe vendi ku ka qenë ka pasë dhe mjaftë njëra që kanë mujtë mi ikë edhe sigurimit, po një tjetër gjë që kemi konsideru na që është marën se shme edhe që i kemi kërku nga gjithë pjesëmarrëse të pomlej birat prezente, ka qenë që ata mos t'i shërbejnë trit që i shojnë me bira. Prapë se prapë e dim që egzistojnë njëra se si ata kanë mujtë me u furnizu, mirë po unë e mund me thonë që dëvetivisht numri i ndoshtë adoleshentve që ka qenë prezent në orë të vona ose që ka mujtë me u shërby me birë, është shumë i vogël edhe festivali dhe gjithë atmosfera që ka qenë fenomenale. Sa kemi traditë konsumimit të birës, sa e shijojmë, sa dim për ta, se nështa e dim të gjithë që e përbët nga elbe dhe diçka tjetër, po nështa, kështu si popull, sa njemi? Unë faktikisht nuk jam shumë njohë si mirë i birës, faktikisht puna jeme është marlonë me publik dhe marketing, kështu që ne jemi përpjek me organizu edhe me i bo bashkë njerëzit me produst edhe me përfasus të bjerës. Mirë po, mujë me thonë sincerisht që unë jam befasun për të mirë me mënyrën që si e konsumojnë Kosovarët apo ata njerë që ka qenë prezent birën. Ka pasë që janë ndehur, që ka pasë që janë ndehur, sigurisht, ka pasë që janë ndehur, po atmosfera që ka qenë, disponimi i tyne, mënyra që si janë kontrolu njerëzit, ku nuk e dim saksisht, po prafërsisht 5-6 mjë vetë kanë qenë gjithë natë prezent edhe të mos ndodhë ndonjë incident i cili mujët më përmenë,
për neve të rekon shumë që qytetarët janë shumë vedisur me mënyrën se si e konsumojnë birën dhe në mënyrën se si sillen festivalet tjera. Kjo na ka dhënë neve kurajë, sepse fillimisht kemi qenë ndonjë mjaft brengosës se si do të shkojë, a do të kemi probleme se natyrisht dikush dehet edhe është të mundun që me njerëz të tjerë që janë të dehur afër të shkaktohet konflikte. Mirë po, kjo na ka dhënë më shumë kurajë që të jemi më të sigurt që në vitin e ardhshëm të organizojmë prapë sepse qytetarët tonë din me festu dhe absolutisht nuk janë më ndryshe në këtë drejtim se sa spoko vend të rajonit. U janë ofruar shërbime me çmime më të lira? Shumë, po mënoj realisht çmimet kanë qenë promovuese. Nëse mund me thonë për këta distributorët e birave në Kosovë kanë pas çmime të furnizuese disa në to, kurse prodhuesit me çmime prodhuese. Dhe qëllimi gjithmonë ka qenë jo përfitimi, po ka qenë një festival ku njerëzit me kalu mirë dhe me shiju birat që ndoshta ata nuk i kanë ditë as që ekzistojnë, edhe thjesht me kalu kohë mirë. Kështu që prej orës 7 deri në 8 çdo natë ka qenë happy hour kemi quajt apo një orë gëzueshme ku njerëzit kanë marrë bira falas ose disa kanë dhënë ekstra diçka tjetër me një birë. Mirë, po pjesën tjetër kryesisht çmimet që kanë dominuar të birës ka qenë 50 cent deri në euro. Kur jemi të kjo happy hour, do të jetë din nga se ju çdo herë bëhet realitet kjo, e sidomos në përvende bregdetare kjo është shumë trendi dhe është e shfryzojnë njerëz edhe këtë lokale sidomos. A ka qenë me vërtet që u janë dhënë në birë afalas apo vetëm ka qenë kështu sa për tërheqje të publikut të njerëzve? Mas mirë mund me ditë njerëzit që kanë qenë prezent aty. Mirë, po gjithë përfaqësuesit e birëve ja kanë pranuar këtë ide dhe unë dispoku natën e parë kur është festivali që gjitha kanë shërbyer bira falas. Në net të tjera shumica kanë shërbyer bira falas, kur të tjerat e kanë pas një formë tjetër të promocionit, për shembull me një birë që është pagu i kanë dhënë 2 ose gjona tilla, për shkak se dëshmimet i kanë pas më shtrejta disa bira dhe kanë pas pamundur këta si distributor me shumë me dhon mbrana një orës bira gjithkohën falas. Mirpo ne çka kemi vërejt është që shumica nuk e dimë përqindje kanë dhënë, kurse të tjerët me birë kanë dhënë edhe diçka tjetër. Në ka pasur edhe të shërbyesin në mënyrë. Ka pas, jo, po mënojnë gjatë happy hour. Gjatë happy hour. Po me ato 50 cent për shembull që kanë mujtë pagu një birë, po ke mujtë me marrë edhe diçka tjetër. Po unë çka kam vërejtë që është nuk është ankohu askush lidhet me këtë fakt, gjithë kanë kaluar mirë dhe unë përshpresoj që edhe pjesëmarrësit po mënoj prezentuesit e birave që kanë qenë aty ju kanë përmbajt aty në rregullave shtëpisë që ne kemi pas. Çfarë kanë përfituar nga krijt ky festival përveç promovimit në vazhdimë mënyrë, a kanë pasur mundësi të nënshkruajnë ndonjë kontratë, ndonjë marrëveshje me ndonjë restoran, firma të ndryshme të tjera? Nuk mendoj. Jo, spoko gjatë tyre 3 ditëve kjo ka qenë fest dhe gjithçka që është munduar është me ardhur sa më mirë. Nuk mendoj që birat përveç një promocioni që kanë fitu edhe me njerëzit që kanë pas mundësi me rënë kontakt ndoshta për herë të parë me to, kanë pas ndonjë përfitim material. Definitivisht kanë marrë promocion, definitivisht i kanë reklamu produktet e veta, i kanë pa pak a shumë ndoshta edhe konkurencën ose njëri tjetrin se si po paraqiten dhe do të ju shërbej kjo në të ardhmen që edhe ata me kanë më shumë kreativ. Mirë po, në aspektin e përfitimit material, nëse mund të më thonë, ose ndonjë biznesi gjatë tyre 3 ditëve, unë nuk mendoj që ka pas diçka të tillë. Me cilë modele keni organizuar të festivalin? Keni marrë modelin gjerman apo ndonjë model të parafort? Në realitet jo, sepse nuk kemi shumë njohuri lidhe me festivalet tjera. E dim që është festivalet gjerman, mirë pas nuk kemi pretendu me marrë diçka nga atje, sepse është... Të keni ide të juaj? Jo, thjesht kemi mendu mënyrë shumë thjesht qa do të bëjmë. Do më thonë thjesht është të kemi sa shumë bira prezente në një ambient dykon rreth qendrës që njerëzit e kenë më ofert për të arrinë. Kemi një pjesë sa më të pasur muzikore edhe argëtuese të mundshme. Edhe të sigurohemi që njerëzit që do të jenë aty do të kalojnë sa më mirë që jetë mundën. Kto kanë qenë domthon 3 kritere, edhe ti njoftojmë sa më shumë. Domthon kemi përpjekje, unë falenderoj tani edhe këtë vend edhe kohën ditore që kanë qenë sponsor të festivalit dhe na kanë ndihmuar mi njoftu njerëzit për festival. Edhe këto kanë qenë domthon tash 4 kritere: njoftimi i njerëzve, lokacioni se ku do të mbahet, si do të radhisim pjesëmarrësit dhe njerëzit që do të vinë aty do të kenë ushqim, do të kenë pije, do të kenë arktim, do të kalojnë sa mirë që është e mundur. Festivali që mbahet në Oktoberfest është aq i madh, është një qytet në vetë, edhe është jo vetëm ne, po asnjë vend i botës nuk mundet me e kopjuar as me arrit atë gjë. Festivalet tjera në rajon ne kemi vizituar, janë pak a shumë ngjashme me këtë që kemi bërë ne.
disa më të mëdhej, sigurisht më të mëdhej sepse mban që disa vite me radhë, kjo jonë është i pari, më shumë ka shërby edhe si lloj testimi, edhe se si do ta presim njerëzit. A mendon se keni kaluar testin? Unë mendoj, jo, tash jemi vetëm duke folur për notën, se sa ka marrë, dje para ditë, në këmë thonë, ka notën 8, sepse ka pas disa mangësi, nesë organizatori, kemi mundu mi po, kryesisht ato të metat që mi evitu vite tjera, mi po me njerëzit se si kanë kalu, po sa që është dje, të djelen që ka qenë për mund, definitivisht dita me mire festivalit, nështë apse ka qenë e papritun, nota është rritë dhejnë 9, kështu që ne do të pretendojmë vite në arshëm, me përmisu hala, për me ba 10, edhe pse tash standardet ndryshojnë. Mirë, për një organizim të një festivalit të tilë, dhe që pretendoni ta merni dhe notën dhe 10, qëfar i vëni rëndësi? E tha që marketingu është mjaft i rëndësishmë dhe pothuajse gjaja kryesore e çdo evenimenti, jo vetëm e këtij festivali. Por çka tjetër ju i vëni rëndësi? Sigurim t'ju ofroni apo ne? Ato çka është më rëndësi në këto evenimente, sepse ka të natyrave ndryshme edhe koha kur mbahen edhe sa e zgjatin. Pa ajo që është më rëndësi është që statë jo promocioni, marketingu, se sa keni më informu njerëzit lidhë me këtë gjë. Dë është shumë e rëndësishëm, po sa shumë të festival që sigurimi, që të ketë një numër sa më të madhë sigurimi, po dhe ata dinë se si të cilën me njerëzit cilët janë prezent. Do një herë dhe ata dinë ti... Po kjo është, ashtë në varet ne duhet më mështetë në kompani të sigurimit që janë këtu, në mendoj që kemi kompani mjaftë profesionale në këtë fush. Gjithashtu, ne kemi përpjek gjithë shka tjetë në regull, me kohë kemi marrë leje prej komunës, me kohë kemi njoftu policinë, policia ka qenë në perimetrin e rrethit që ne jemi kujdes në brenda festivalit, për jashtë festivalit është kujdes policia, gjithashtu ka qenë edhe ndihma e shpejt në bashkëpunim e neve, në pamundësi për shkak numrit vogël të ambulancave nuk kanë mujtë me lëndë gjithë kohën në jam të ambulancë prezente. Mirë po, kanë qenë në dispozicion, e kemi pas një numër 194 që kemi mujtë me thirë kurdo, edhe saherë që kanë pas të lijet do një ambulancë, kanë ardhë dhe jënë ofru ofër festivalit dhe kanë qëndru për ashtë kohë sa kanë mujtë. Dëmëllon, këtojnë disa gjona që ne jemi përpjek edhe duhet mi pas parasysh, dëmëllon, sigurimi, edhe pëse në festivalit birës nuk ka shumë probleme sa i përket smundjeve ose dhehet që bën nga bira nuk janë shumë dëmshme për shkak se nuk shkaktojnë pasojat majës po kështu nga kanë thonë edhe mjekët. Rreziku nuk është ma i madhë se një diskotek, prapse prapë dhëtë me posë parasysh konfliktet e mundshme mrenda njëzve që janë prezent është rreziku ma i madhë. Edhe ajo që ka dhëtë më kujdes është që spaku edhe dhëtë kemë shumë parasysh herave tjera është që përveç sigurisë edhe njoftimit njerëzve, edhe pjesa arktuse në ranë festivalit tjetë sa me e mirë, njërë që njerëzit të knaqin edhe të kthehen prapë edhe herën tjetë. Mirë, unë ju falenderoj që ishit me ne, nëse kënë ndonjë përosia apo mesaj për shikuesit tanë mund të ipni, por në aspekte shëndësor dhe ndikimi dhe për mbajtjën e birës, do diskutojmë ndoj her tjetë, ndoj emision tjetër me ndonjë të ftuar ekspert për këtë, se nga se e di që me siguri ju interesën të gjithve. Falemderit, në vetëm kisha dëshiru me falemderu stafin e PR Solutions për punën shumë mirë që kanë bëtë 2 mujt e fundit për me realizu këtë festival, gjithashtu dhe pjesëmarrësit që kanë qenë dhe natyrisht mediat për përkrahjen që na kanë dhënë. Falemderit edhe nga ju që ishit me ne. Falemderit. Falenderoj dhe shikuesit, juftoj të jeni në mbetje me ne, po ashtu ju premtoj që një ditë do diskutojmë edhe për përmbajtjen e birës dhe efektet anësore pse ju apo edhe ato shëndetësore që mund t'i ketë. Në vazhdim do t'i shohim edhe disa histori të përgatitura nga kolegët e mi të programit Koha para ditës.